Këtu s'do të jem, do jem larguar. Në tokë i tretur si të tjerët e në kafenenë e preferuar nuk do më shohin kamarierët. Dhe nëpër udhët ku kam ecur s'do ndihet kolla ime e thatë. Mbi varrin tim do rri i heshtur, një qiparis si murg i ngratë. E ti do trishtohesh atëherë se s'do më kesh në dhomë të gjallë dhe kur në xham të fryjë erë, do qash me erën, dalëngadalë. Po kur të jesh mërzitur shumë, në raft të librave kërkomë, atje do të jem i fshehur unë në ndonjë varg a ndonjë shkronjë, e ti mjafton që librin pak ta heqësh. Dhe unë do zbres, do zbres, do vij pas teje, ti si dikur, me mall do qeshësh, si një blerim, pas një rrëgeje.